Euro është futur në një cikël rënës që ka nisur që prej fillimit të nëntorit. Sipas kursit zyrtar të publikuar nga Banka e Shqipërisë, monedha europiane është vlerësuar me 1.8 lekë, duke zbritur në nivelin e 121.1 lekëve sot, kur në fillim të muajit euro këmbehej me 122.78 lekë. Rënja e euros ka ndodhur për shkak të sasisë së madhe të kësaj monedhe në treg. Kjo, jo vetëm si pasojë e transaksioneve që po kryejnë bankat, por edhe fluksit të dërgesave të emigrantëve. Shqiptarët që jetojnë dhe punojnë jashtë vendit dërgojnë sasi të konsiderueshme valute pranë familjeve në atë dhe ky fluks valutor, kryesisht në euro, është përqendruar përgjatë një harku kohor të shkurtër që përkon me fundin e vitit. Vetëm në 6 mujorin e parë të këtij viti, të ardhurat nga remitancat shënuan vlerën e 340 milion eurove, ndërsa 3 mujori i fundit i vitit sjell edhe fluksin më të madh. Vitin e shkuar, në ndikimin e pandemisë, hynë në vend 203 milion euro dhe pritet që këtë vit kjo shumë të jetë edhe më e lartë. Euro pritet të pësoj luhatje të tjera në tregun ton valutor, kjo për shkak të importit energjisë elektrike dhe thellimit të deficitit tregtar, si rezultat i rritjes së çmimeve në tregjet ndërkombëtare. Në kaun e kundër do të veprojë emetimi i eurobondit, një pjesë të cilit do të përdoret për të financuar deficitin buxhetor dhe kjo do të shtojë sasinë e euros në qarkullim.